Let's go. La-di-da. Yeah. Hey, hey, hey. Oye, baby, no te pones muy... Ju tregoja diçka, më saktë ju falenderoja sepse kam harruar që te video e pushimeve të tregoja dhe pjesën kur kam shkuar tek banka, kur kam tërhequr lekët nga YouTube, sepse një pjesë e shpenzimeve të atyre 3 ditëve që kaluan në Saran ishin nga lekët e YouTube-it. Kështu që doja t'ju falenderoja shumë edhe t'ju tregoja edhe sa mora. Do mundohem që t'ja u tregoj me foto që ta shikoni tamam si sa kam marrë edhe... Këtu kam edhe letrën e bankës, po e të stil e kështu. Nuk e di do me thënë se qëfar duhet të duket këtu të kjo fleta, por që po e bëj kështu. Ja ku është 150 euro. Por që do t'ja u tregoj edhe tamam sepse këtu duket pak mbrapsht. Do t'ju le edhe disa foto ose njërë nuk e di se sa, që të tregoj edhe lekët që janë hedhur tek AdSense nga YouTube, që ta shikoni tamam, sepse kështu ndoshta nuk besoni, sepse mendoni që unë kam dhe lekët të tjera atje dhe kam të rrequr vetëm këto 150 euro. Jo, do t'ja u tregoj të gjitha. Edhe për t'ju treguar në fakt që nuk është se marrë ndonjë shumë kush e di se sa të madhe, por që është diçka. Jam shumë falenderuese ndaj jush, se fal jush, unë marr shumë dashuri, shumë komente të bukura, shumë mesazhe të bukura, gjithashtu edhe njerëz që më përshëndesin në rrugën, më takojnë. Pastaj, të tjerat nuk kanë shumë rëndësi. Unë nuk po eci shumë me shikime tek videot e mia, nuk po eci shumë me subscribers, kam ngelur në të njëjtin vend, po unë gjithsesi do vazhdoj të bëj video. Për ato që i kanë qetë, edhe pse nuk po rritëm, të themi, po që avash. Edhe në qësë të ngellem i kaq, jam shumë e lumtur që jemi kjo familja e vogël me kaq që ndashurit të madhe. Love is like a roller coaster, but I'm trying to hold on. Shpesh se qëfar mërë në supermarket, qaj, amita, birë, kashkaval, kos frutash, salqiqe, këte ka apura drolla, birë prap, piper të zi, më gjithë këtë putin e saj, pudër të grirë, lëpirëse, dhe shpesh në të soft, të mbaj mënë që i haja shumë kur isha e vogël, kështu që i mora, sepse më shkoj me ndërë. To, edhe fatura. Ne u bëm gati, u veshëm edhe tani po dalim. Do dali madrolla? Ha? Kusë është adrolla? Dil adrolla, dil. Që të regojmë da një këto që morëm tek gjithka 1500 lek, sepse ishim edhe aty. Ullu dhëllka? Bravo! Gja e parë që morëm është kjo. Te mora për adrolën që ti mësoj avash numrat. Besoj që të ta ketë shumë të thjesht me këtë për ti mësuar.
edhe ngjyrat, por që për ngjyrat nuk e di se kur do t'i mësoj, sepse jam pak fjalë të mëdha, kurse 1, 2, 3 do t'i mësoj kollaj, kështu që morëm këtë. I kam futur këtu se nuk mora qese. Morëm dhe këta rushin. Që bën këtë dritë. Ka dhe një zemër të kuqë këtu. Është nga këta që janë kështu si elastik. Ja mora drolkës. Tjetër, mora dhe këtë për të prerë picën. Në fakt për picën të mu, po kjo mund tjetë për çdo lloj ushqimi që ka nevojë të pritet, si lakror, si pastiqe, nuk e di, çdo gjë që mund të pritet është kjo. Ka dy, një kështu dhe një kështu si me dretka. Besoj që bëjnë të dyja të njëjtin funksion. Kishte shumë lloje, po mua kjo më duk pak si më e fortë. Pastaj mora dhe këtë. Këto ishin të gjitha nga 1500, kurse kjo ishte 3000 lekë. Ishte pak si shumë në fakt, por që më duhej pa tjetër, sepse dua të fut lodrat e adrolës, lodrat e vogla, si fute kjo. Kurse të mëdhaja tek ajo që kam, sepse futen poshtë lodrat e vogla, ngelen lart të mëdhaja, kështu që adrola nuk i merr dot ato të voglat poshtë. Edhe do i fute kjo të vogla që ti ketë më kollaj për ti marrë. Por që do ja të tregoj tani, sepse do i vendos direkt. Prita, prit, o nervi, prit. Mere. Ka drola lodrat këtu, lajmë, shdo me thënë, kështu që do i regulojmë tani. Ka dhe gjera kështu këtu që i merra drola dhe i fut aty. Tani që u lirua kjo, do fut të gjitha rushat e adrolës këtu, se i kam radhitur të gjitha të lartë dhe është më shumë plot. Edhe ndërkohë që unë i futa të gjitha aty, adrola po më nxjerr prap jashtë. I mbarova. Tani janë shumë në rregull, edhe koshi duket shumë bukur. Mirëmëngjes, nuk e kam treguar flokët, dhe o tregoj tani edhe pse kanë marrë pak formë të keqe, por gjithsesi nuk duken edhe aq keqe, kështu që i preva sepse nuk po i mbaja dot më. Besoj që i kam më mirë kështu. Nuk e di sa duket aty kjo pjesa këtu, por po ja tregoj kështu. Ja çka ka bërë adrola këtu. Lëmsh. Kështu që unë thash, ndërkohë që rregulloj pak këtë, edhe ju flas pak, ju tregoj ndonjë gjë. Si thash, shkova që të prisa flokët, edhe ajo parukeria aty më pa disha këshilla në fakt. Një më dha për thinjat, sepse më kanë dalë goxha thinja, dhe ne kemi gjenetike, që edhe unë kam filluar të thinje pak shpejt. Më tha që thinja duhen bërë me lëng patate edhe lëng karote. Mjafton që ti shtrydhësh, ti marrësh lëngun edhe ti lyesh thinja. Do me thënë rënjën e kokë, flokët. Do e bëj dhe këtë, por që nuk kam dha shumë kohë.
Unaza e fejesës. Edhe dhe doshi. Pastaj më tha për flokët, sepse unë flokët i kam shumë të yndyrshëm. Edhe më yndyrosen shumë shpesh. Edhe më tha që të mos përdorë vajra, edhe as krem për flokët. Por më tha që të bëj maska edhe mos t'i laj shumë shpesh. Kështu që më pomundojmë që mos t'i laj shumë shpesh flokët, deri sa të regulohet pak ajo yndyra. Këto, tjetër pastaj kam pasur edhe mamin. Edhe nuk është se kam filmuar shumë, në fakt, të them të drejtën, të vlogun e kam bërë lëmsh, do me thëmë kam filmuar një ditë, pasta kam filmuar pas 3 ditësh, pasta pas 4 ditësh, pasta e kam bërë një lëmsh të madhë, por që gjithë si unë do e postoj, edhe do t'ja të tregoj, gjithashtu, do t'i them që kam bërë shumë bashkëpunime të bukura, që se kam menduar dhe një që të ndodhni. Kjo është një praktikë e lumtur edhe me si po pres që t'ja u tregoj. Këto tjetër nuk është se kam bërë një gjë ushqim. Cope with being so broken, girl. I can't forget about what you said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you a little bit more. Do ya koshun? Rim blidhit mi. Çdo gjysmore. Tani të bëj edhe mbylljen e videos. E di që kjo video nuk ka dal fare gjatë, por që do tjetë një mini vlog i vogël. Shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer. Nuk do harroj që në këtë video të le përshëndetje të videos të pushimeve. Apo, jo, përshëndetjet e një video je për para pushimeve, gjithashtu përshëndetjet e videos të pushimeve, sepse kam mëruar të bëjtë të dyja. Shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë pëlqyer, apo e thash. Mos harroni të bëni like, subscribe, comment, por më së shumti dua që të më ndihmoni që deri për ditëlindjen time, të paktën të kem arritur 7000 subscribers. Ditëlindjen e kam në 26 dhe shpresoj që këto 7000 subscribers të më bëni dhuratë për këtë ditëlindje. Kjo ishte edhe video. Unë jo pus dhe jo përqafoj të gjithve. Shihemi në video në radhës.